pastrohet ari, a i grimcohet, rihet dhe hidhet në një furë, shkrijet në zjarë 2000 gradës. Ndëhtësi i arritet, pa pasërti në si përfaqe, gjera që nuk i ke parë kur më parë, ato është faqen. Ju i kruani këto pa pasërti dhe që... Sh... është që t'na nga pastrojne. Unë dëshiroj të ledzoj një vargë që e kam parë të këtë dy të korindazve. Ky është një nga vargjet e mi të preferuar. Dhe po e digjoni shumë këtë shpreje, sepse kam shumë vargjet të preferuara. E 2. të kapitulli 7 vargu një thot, duke i pasur këto premtime, o të dashur le të pastrojmë veten. Vinere që nuk thot se gjaku Jezusit do t'ju pastroj. A na pastron gjaku Jezusit ne? Absolutisht, një mi përqind po. A i na pastron. Por kjo është një aspekt, ne nuk po flasim për drejtsim këtu. Drejtsimin do thë në momentin që shpëto është, gjaku Jezusit na pastron nga gjdo më kata po jo. Këtu po flasim për shenjë që është kur çdo gjë që ka ndodhur brenda nesh, del në parë në të jashtë me në tonë. Pra le ta pastrojmë vetën tonë nga gjdo në e mishit, jo vetëm e mishit dhe e frymës. Ato janë t'inzare dhe ne do të flasim për këtë. Pra le ta pastrojmë vetën nga gjdo në e mishit dhe ta përfundojmë shëntrimin tonë në drojtjen e përëndisë. Pse është shëntëria ka që rëndësishme? Sepse pa të, as nuk do të shëzotin dhe do të flasim më vonë për këtë. Pra, këtu është farë përëndia thot e kisa i Kjo është e mrekulueshme. Ja, unë të kam rafinuar, por jo si argjendin ose arin. Të kam provuar ose rafinuar. Kjo është e njëta fjalë për të cilën fola tek Jozefi në procesin e pikullimit. Më lejoni të kthehem pas në mes të viteve 1980. Unë është pëtova në 1979 dhe ndisha takimet e kishës dhe punoja si staf i kishës mi dis 450 antarve të stafit. Ishte një nga kishat më të mirë njohura në Amerikë. Ne nuk po jepnim shumë mësime në bishvillimin e karakterit, kështu që unë gjithmonë të gjoja për përëmtimet e përëndis dhe zhvillimin e besimit dhe të qenit fitimtar. Kështu Kështu vazhdoja të isha më i uritur për Perëndin. Dhe vazhdoja të shikoja në shkrim lumtë pasurit në zemër, ata do të shohin Perëndin, kërkoni shëndrim pa të cilën askush nuk e sheh Zotin dhe kështu un lutem një ditë dhe fryma e shenjtë po aq e qartë sa mund ta dëgjosh zërin tim tani ai thot bir un do t'ju mësoj të mohoni më vetveten të merrni kryqin tuaj dhe të më ndiqni un do të pastroj jetën tuaj un do të filloj të bëj një vepër shëndrimi në ju sa emocionuar isha un po kthesha në apartamentin tonë atë Dhe unë e mbaj mend në mamën tënde që po vendos të grimin për atë ditë. Dhe unë i thash, e dashur, unë po lutë është aherët në mëngjes. I thash, e dashur, jam shumë i knashur, Perëndia më thaj që a do të filloj të na pastrojne. A i do të na mësoj të më hojnë vetë vetën, të marim kryqin tonë. A do të bëj një vepër shëntrimi, më kuptoni? Okay. Pra... Unë i thash këtë Lizës, o zot, kjo ngrënje të e pruar që bëj unë, kjo shikim televizori ka që tepruar, ai të e do t'i heqë këto nga jeta ime. Jam ka që kënaqër, apo jo? Por që ndodhi muaj të remojt e arqëm? Un po haja pa shumë sa më parë, po shikoja televizion një lloj si më parë. Të gjitha këto po përkeqësoheshin. Dhe pas 3 muajsh Perëndia tha: "Ke qen duke të tepruar në mënyrën tënde, tani do të veproj unë në mënyrën time." O Zotim, im, që kisha iden se çfarë do të ndodhte. Pra, në atë kohë ishim 450 vet staf. E dini se cili ishte pozicionim? Unë i raportoja direkt pastorit kryesor dhe gruas së tij. Unë isha asistenti ekzekutiv personal i tyre. Tani ata dëshironin të më vendosnin në një rol edhe më të ngushtë. Por unë nuk kisha dhënë ti për atë rol. Të mbaja kalendarin e tij. Më kujtohet një herë se ai humbi një takim në një televizion dhe shkaku ishte se unë harrova t'i tregoj atij. Dhe unë u përpoqa dhe u përpoqa dhe u përpoqa, por nuk mund të Ndaja, ta bëja. Ndaj ata punësuan dikë tjetër që të kujdesesh për nevojat e tyre në pozicionin tim pra. Dhe ata than, ne nuk duam ta humbasim Johnny sepse duam atë. I vetmi vend që kishin në të gjithë shërbesën ishte shitsi satelitëve sepse kisha jon po transmeton të konferenca tona mujore mbi 3.000 kisha në Amerikën e Veriut. Pra i vetë mi vend që ata kishin për mua ishte të bësha shqitsi satelitit, që do të thotë se telefonoja redh 600 kisha në javë duke i petur nëse dëshironin të kishin satelitin. Ta një unë po i raportoj një zonje, që i raporto një buri, që i raporto në pastorit. Nuk kam bërë as të gabuar, që të them të drejten, unë nuk e kisha atë dhuntirë. Pra, në atë ko, Çdo gjë po shkon te keq. Dua të them, nuk kam më vëmendje, aftësinë dhe të gjitha këto. Dhe 6 muajt e ardhshëm ishte një periudhë kohë shumë interesante. Unë isha i zemëruar me të gjithë, i zemëruar me pastorin tim, i zemëruar me gruan time. Isha i zemëruar dhe i bërtisja djalit tim 9 muajsh Adisonit, djalit tonë të madh. Dhe kështu, një ditë ndodh kjo. Po shikoja sjelljen si time dhe kuptova që nuk më pëlqente. Më kujtohet që një mëngjes kur mbarova lutjen thash, Perëndi, un kur nuk jam sjell në këtë mënyrë në jetën time. Dua të them, kur nuk jam sjell ashtu, as kur isha fëmijë, as kur rrita, as në shkollën e mesme. Dhe thash, nga doli e gjithë kjo sjellje. Çfarë të lidh, çfarë të shporr, si lindë duhet të shporr. Un po mendoja se duhet të thoja, largohu nga unë. Dhe Zoti më tha, ti nuk mund të shporrësh mishin tënd, ti duhet ta kryqëzosh atë. Dhe un mendova, mirë po nga doli gjithë ky zemërim dhe Zoti më foli dhe më tha: "Bir, shiko unazën e arit që ke në gisht. Tani Liza më ka dhënë mua një unazë floriri të bardhë. Në atë kohë floriri ishte i verdh." Ai tha: "A është ajo unaza ari pastër?" Dhe unë i thashë jo, është florir 14 karat. Unë e dia, kisha trajnim teknik mjaftushëm. 14 do të thotë 14 pjesë nga 24 pjesë është flori. 10 pjesë nga 24 pjesë janë pa pësërti. Nikel, bakër, zinkë, më kuptoni? A i tha, a është i pastër? Unë thash jo. A i tha, por ti e shikon si të pastër, apo jo? Unë thash po. A i tha, qëfar ndodhë nëse vendos të në i furë dhe e zetë deri në 7 migratë? Unë thash, do të bëhet i lëngëshëm. A i tha, po më pas qëfar ndodhë? Unë thash, pa pastër ti dalin në si përfaqe. A i tha, ato shfaqen, apo jo? Unë thash po. A i tha, a kanë qenë gjithmonë aty brenda? Unë thash po. A i tha, por nuk ishin të dukshme fizikisht për ty, derisa në momentin që vure floriri në furë. A i tha, ti thua se nga do në gjithë të gjëra? A i tha, kanë qenë gjithmonë brenda teje. A i tha, unë e dia, kurse ti jo. A i tha, që farun bëra, është që të sodha ty të kjo furë dhe lejova që të gjitha të dilin në sipërfaqe që ti mund t'i shikoje. A i tha tani, ti mund të vazhdosh, të jesh i tërbuar nda i kujdo dhe të fajso shdo kënd, dhe nëse e bëm, papasër ti do të shkojnë sërishë poshtë, dhe ne do të na duhet fillem këtë proces nga fillimi. Kjo është arsua pse un thash që disa njerëz janë në shkretëtirën e tyre për 30 vjet sepse shfaqin gjithkujt tjetër. Shfaqin nënës time, faj babait tim, është faj ishit tim. Ose mund të thuash Zot, hiq këtë zemërim dhe zemërim prej meje. Ai tha, unë do të marr lugën time dhe do t'i pastroj ato skorje më një Dhe un thash, o Perëndi, hiqi prej meje. A flet ti ose një njëri yt një gjuhë tjetër përveç anglishtes? A dëshiron të tjera mësime të frymëzuara nga John dhe Liza Bevir? Hyr te cloudlibrary.org faqe për transmetim video shfalas dhe shkarkim materialesh. Për zgjidhjen tënde, zgjidh materialin e dëshiruar nga biblioteka e madhe libra elektronik, video mesajit, libra dhe mësime audio, programe televizive, bibla dhe të tjera. Par më për më tepër kliko të cloudlibrary.org. Unë duaj që ju të vini reate që thëmë fjallë të urta 25, kjo është e maniqme. është lavdia përëndis, fsheja e diçkaje. Mirë, le të ndalën pa këtu. Perëndia nuk kënaqet me ekspozimin e dobësive të jetës tonë të gjithë të tjerëve. Mirë a i dojë që ta bëj këtë. Por, është lavdia e mbretërve, tani të ndalëm këtu, këta e ka shkuar Salomoni. Qëfar thot e parë pjetrit? Sa i nga ka bërë mbretër dhe priftër një të përëndia jënë. Qëfar shkuar në gjona postulli? A i nga ka bërë mbretër dhe priftër të këpërëndia jënë. Ne jemi priftërin mbretërore, nda ju në do të ledzoj në këtë formë. Por, lavdia e një të kryshteri është të kërkoj një qështje. Qajtë që për lartësin e tyre, toka për thelësin e saj dhe zemra e një të kryshteri janë të panjoshme. Pra i tha, është, është fantastike që një kryshter të hetoj, por zemra jon është e pa njoshme. Nda shikoni vargun tjetër. Hiq një zgjyrën, qëfar është zgjyra, pa pas tërtit. Nga argjendi ose ari, dhe i do të shkoj të argjendi ose arpurnusi për bizhuteri. Hiq një zgjyrën nga prania të kryshterit dhe thirja dhe premtimi i përëndis për të, do të vendoset në drejtësi. Pra, si që lirohet, Një besimtar nga kjo zgjurë skorje, sepse zemrë ati është e njoshme, përëndia thot, unë të shiroj që ti të jesh i aftë ta shosh atë, unë të lejova të vish në këtë shkretë të tirë, që këto gjëra të mund të dilin në si përfaqe që të mos të të shkatërojnë ty. Nëse ju shikoni mretin Saul, a i kur nuk pati një shkretë të tirë. Dhe shikoni për ullësin e reme. Samueli është duke thënë, ku është? Ku është Sauli? Dhe i se fsheur të këbagajet, për pas fitore të madhe, a i pëndërton po një monument për vetën e ti. A i tani mendon se di më shumë se Zoti dhe mund të vendosë. Hej, unë do të arruaj mbretin dhe kur Zoti, pra Sauli kur nuk kaloj për mes shkretë të tjërës. Davidi po. Me gjithë se Davidi bëri gabime shumë më të më dha se Sauli. Gabime morale. Davidi gjithmon ishte i but dhe i ndjeshëm da i Zotit në dëshirat e ti. Pra ndaj kjo është arsua përse Davidi përfundoj mirë, kurse Sauli jo. E mba një mend që e ndavar me ju në fillim, apo jo? se cili ishte një nga përfitimet e këti kursi mbi shkretëtire, ose duhet të them që shkretëtire është mbrojtja përëndis në jetën tonë. A i nuk dëshiron që ne të jemi si Sauli. Kështu që nëse po kaloni në prinsh shkretëtire, falenderoni Zotin që a i kujdeset sa duhet për ju, që të lejoj që kjo zgjyrë të ekspozohet në mënyrë që ju mund të aish nga jeta juaj, sepse kjo është ajo që do të ju shkatroj për fundimisht. Dhe nuk do që kjo të të ndodhë kur të jeshtë 28 vjeshtë dhe i konsoliduar mirë. A keni menduar ndo pse kjo pastor ra në këtë mëkat? Dua të themë, sa i ka një kish me 8.000 njërës, o Zot, pëtja ime është, a ka kaluar a i pastor për mes kohës së shkretë të tires? A i ka lejuar a i përëndin të kaloja të për mesaj? apo ai më njëherë kërceu tek ajo që ai dinte se ishte dhuntia e jetës së tij. Këto janë gjëra që Perëndia bën për ne në këtë jetë sepse ai ka një dëmshuri të madhe për ne. Pra lufta kundër shkretëtirës nuk është gjë e bashkëpunimi dhe të paturit e sjele së dur është gjeja dur. Në regull pra, nëse shikoni tek pjetri, pjetri fletë për këtë në dhjatën e re, unë të shiroj që ju të shikoni se nuk po flasë për këtë vetëm si pas dhjatës vjetër. Për këtë nga zëlloni, këto e në fjallë të pjetrit, ndonë se tani në qofë se duhet për pako. Tani e mba për pako vë zotit mund dhjenë në muaj. Një dit me zotin është njimi vjetë. E ti një do thotë kjo? Një orë për zotin është 22.6 vjetë. Kështu 15 minuta, 7 vjetë. Pra tani, në qofë se duhet për pako, nëse duhet të rafinosh, duhet të trishtojni në sprovat të ndryshme. Ta një shikoni se shfar vazhdo të thotë. Këto sprovat do të tregojnë se besimi juaj është i vërtet. A i potestohet si zjari provon dhe pastronarin. Me gjithë se besimi juaj është shumë më i qmuar se sa ari thjeshtë, kështu që kur besimi juaj të mbetet i fort për mes sprovave të shumëta, do t'ju siel më shumë lëvdim dhe lavdi dhe ndërë. Dëgjoni këto fjalë në ditën kur Jezus Krishti i është zbuluar botës. A e dini kur zbulohet Jezusi? A i zbulojët për mes nesh. Sprova për mes të cilës kalova. Shkretë të tira që unë kalova, më përgatiti mua që Jezusi të zbulohet në përmjet meje. Sepsa e dini se cilat janë cilësi të arit pasi a i rafinot? Numër një. Kur a ari ka shumë skorje ose përzjerje, skorje dhe përzjerje në këtë ras janë e një të gjë, skorjet janë përzjerjet që dalin si përfaqe, është shumë e vështirë, por ari në gjëndje në ti më të pasër është shumë i butë. është i përkullëshëm, përkullës shumë letë. Pra, kur ne kajlojmë për mes rafinimit, ne bëhemi më të butë drejtë përëndisë. Përfitimi të dyti rafinimit është arë në gjendje të pasër, është i pakor Nuk mund, nuk mund të ndikohet nga ngryerja. Nëse shikoni tungjin, tungji është shumë i ngjashëm me arin, pra kanë të një të njërë. A e dini se të unë mund të gryet? A e keni parë se që me të kur që ndronë në raftë për disa vite. Atmosfera e gryen atë. O zotim, që farë thamë tani? Një person që ka kajluar për mes rafinimi të përëndis, atmosfera e botës ku jeton nuk mund të korruptoj. Por ka shumë besimtar imitues në kishë sot të cilët bota mund të korruptoj letësisht për shkak se ata nuk janë ari pastër. A nuk është kjo mrekullueshme? Numri 3, më pëlqen kjo. Ari në gjendjen e tij më të pastër bëhet transparent. Unë do të marr një varg për këtë. Rrugët e qellit janë bërë prej ari të pastër. Çfarë thot Bibla? Ndërtesat ishin transparente si qelçi i kulluar. Ju mund të shikoni. Pra, nëse unë Ena e perëndis, bëhem transparent, kur Jezus i zbulohet botës, ashtu qoftë. Ata shojnë atë në mua, për mua ky është premtimi më i madh për rafinimin. Pra, mirë. Jovi bën këtë deklarat, ai thot. Por ai e një rrugën, pikërisht në mes kur thot. Un shkoj përpara, ai nuk është atje. Por ai e di rrugën që un marr. Ai ka merak për të. E vlerëson dhe i kushton vëmendje. Si të më provonte. Mbani mend këtë fjalë. Provoj do të thot më rafinoj. Do të dil jashtë i pastër dhe i ndritshëm. A e dini se cilë është përkufizimi i fjalës i ndriçut? Kjo është e bukur. Të lësh një dritë shumë të ndriçme ose një person ose ti par që konsiderohet i ndriçur. Pra çfarë ndodh? Ata shohin lavdin tek kena. Mos harroni që kemi këtë thesar në enë toksore. Qfar? Lavdia përëndis që shkëllqe në fytyrën e Jezus Krishtit kur ne kemi kaluar për mes rafinimit të ti. Tani u bëm të ndriqëm. Ata nuk po dritën tonë, ata po dritën e ti ne tashmë jemi një enë përmes të cilës a i shkëllqenë. Jezusi i është zbuluar botës. Ky është premtimi më i madh në lidhje me shërbimin ton. Ne bëhemi enderi. Shikoni këtë. Pali i thotë Timoteut, të gjithë ata që pastrohen nga e keqja, pra ata që bashkunojnë me procesin e rafinimit, do të përdoren për qëllime të veçanta. Ata do të bëjnë të shenjtë, të dobishëm për mjeshtrin, gati për çdo vepër të mirë. Nuk e di për juve, por unë e pranoj procesin e rafinimit të përëndis. Më kujtojt, kur isha 29 vjeq, isha pranë ditë linje estime të 50 dhe u luta me pasion në atë verë. Unë thash përëndi, unë duaj që ti të më rafinosh mua. Kalova për mes tre muajve më të vështirë të jetë estime. Shkova të kënjëri nga antarët e mi të bordit, i cili është pastori një kishtë të madhe dhe i thash, a i di jam lutur që përëndia të më rafinoj. A i tha, bevirë, kjo është një lutje që e bën kur e 20 vjeqë, jo kur e 29 vjeqë. Dhe dini, a i poqeshtë me këtë, dhe ne poqeshtë një me këtë, unë poqeshtë ja me të në telefon, por thellë brenda meje, isha i luntur që e bëra atë lutje. Pra përëndia po për më përgatiste për një stint të re. Pra në shkretë të tirë, deri në ditën e manifestimit të ti. Ne do të vazhdojmë të flasim për këtë, mësimin tjetër.